Partia Demokratike akuzon kryetarin e Bashkisë së Bulqizës Lefter Alla se është filmuar në një lokal duke konsumuar kokainë, por Alla mohon të jetë personi që shfaqet në video dhe akuzon Selim Blu për shantazh. $164 të dënuar do të përfitojnë nga ligji për amnistinë që ka nisur të diskutohet në parlament, por deputetët i kërkojnë llogari ministres së drejtësisë për lirimin e të dënuarve VIP, duke thënë se në qeli po mbeten vetëm hallexhinjt. Policia rrit kontrollet në kufi për emigrantët që vinë nga lindja e mesme pas dyshimeve se mes tyre mund të infiltrohen njerëz të regjimit iranian. Emigrantët që kapen në kufi i nënshtrohen një verifikimi të hollësishëm. Aeroportet ndërkombëtare ja vënë në alarm nga frika e përhapjes koronavirusit, i cili ka shkaktuar deri tani 17 viktima në Kinë. Një person i infektuar është zbuluar edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bllokohet rrëfimi i dëshmitarëve në Senatin Amerikan kundër presidentit Trump. Republikanët që kanë shumicën hodhën poshtë kërkesën e demokratëve në seancën maraton kundër shefit të Shtëpisë Bardhë. Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne po nisim edicionin e fundit të lajmeve. Partia Demokratike ka akuzuar kryetarin e Bashkisë së Bulqizës Lefter Alla se është filmuar në një lokal duke konsumuar kokainë, por Alla mohon të jetë personi që shfaqet në video dhe ka akuzuar Selim Blu për shantazh. Partia Demokratike deklaron se në këtë video që është publikuar në media shfaqet duke konsumuar kokainë kryetari i Bashkisë së Bulqizës Lefter Alla. Opinioni publik është rënditur sot nga pamjet se si kryebashkiaku i legjitim i Bulqizës, sipas mediave, i emëruar nga Edi Rama është duke konsumuar kokainë. Kokaina, heroina, kanabisi, vjedhja, zhvatja janë cilësitë kryesore të kësaj bande që drejton sot vendin. Janë cilësitë e kryeministrit të Shqipërisë që i ka klonuar tek emërimet e tij politike në pushtetin lokal dhe administratën publike. Por kryetari i Bashkisë së Bulqizës pas publikimit të pamjeve filmike reagoi duke mohuar se ishte ai personi që shfaqej aty. Ai tha se videoja ishte një montazh i ngjashëm me atë të babales dhe se gjithçka ishte një shantazh ndaj biznesit. Është për të ardhur keq kur një parti redukton aksionin e vet politik në montazhe, transmetime videosh me babale. Është akoma më kriminale kur kjo parti e koordinon aksionin e vet politik me grupe biznesi e grupe kriminale që dikur plaçkisnin pasurinë e Bulqizës me bekimin e Partisë Demokratike dhe sot që Bulqiza nuk e drejton më PD dhe atyre ju është prerë rruga e grabitjes, kthehen të gjithë bashkë në montazhier për të më shantazhuar mua. Montazhi që po shfaqin sot është seria e radhës e telenovelës babale që si për turp shfaqet në televizion me Ervin Saljanin. Nuk ka shanse që t'ju ecë ky shantazh. Kryebashkiaku Alla paralemron kallëzim penal për ish deputetin Ervin Saljani. Lefter Alla është zgjedhur si kryetar bashkie nga radhët e Partisë Socialiste në zgjedhjet e 30 qershorit të vitit kaluar. Ndalemi tani tek parlamenti i cili ka nisur diskutimet për amnistin nga e cila pritet të fitojnë lirinë 164 të dënuar. Pas afro 3 vjetësh, qeveria propozon amnisti për kategoritë të caktuar të dënuarish përmes një projekt ligji, i cili ka nisur diskutimet këtë të mërkurë në Komisionin Parlamentar të Sigurisë. Nga 56 gra dhe vajza që vuajnë dënimin në të gjithë vendin, 22 pas miratimit të këtij drafti nga Parlamenti dhe dekretimet nga Kreu i Shtetit do të jenë të lira, ndërsa 34 të tjera do të përfitojnë 1/3 e uljes së dënimit të mbetur. Kategoria që përfiton janë gratë dhe vajzat që janë dënuar me vendim gjyqësor të formës së prerë me burgim deri në 3 vjet, ose çdo lloj dënimi tjetër më të butë, ose që ju ka ngelur 3 vjet nga dënimi i tyre. Në këtë kategori përfshihen dhe të miturit, ndonse vetëm një prej tyre është në këto kushte dhe do të mund të rifitojë lirinë pas hyrjes në fuqi të ligjit. Ndërsa burrat që mund të përfitojnë nga amnistia duhet të jenë të dënuar me burgim deri në 2 vjet ose më pak, që t'ju ketë ngelur më pak se 2 vjet për të vuajtur dënimin, janë mbi 60 vjeç, ose ata që në kohën e kryerjes së veprës penale kanë qenë në moshën 18 vjeç. Në draft është parashikuar që të përjashtohen nga përfitimi të gjithë personat që janë dënuar për vepra penale, që kanë të bëjnë me fushën e krimit kundër njerëzimit, vrasje me dashje, krimi organizuar, pengmarrje, prostitucion e pornografi, vepra penale kundër fëmijëve, përfshirë dhunën në familje, si dhe të gjithë ata që janë përsëritës në të njëjtën vepër penale. Në diskutimet në Komisionin e Sigurisë u vendos që në këtë kategori
Të përfshihen dhe të dënuarit për vjedhje, duke qenë se kjo është një vepër e cila ka njohur rritje vitet e fundit. Ashtu miratua dhe amendimi për të përfshirë në listën e të dënuarve që do të amnistohen personat që kanë dërtuar pa leje. Në total, numri të burgosurve që do të rifitojnë lirinë është 164. Ndërkohë, deputetët e opozitës në Komisionin Parlamentar të Sigurisë kanë kërkuar llogari ministres drejtësisë se përse janë liruar të gjithë burgosurit VIP dhe në qeli, thënë ata kanë mbetur vetëm hallexhinjt. Ministria është përgjigjur duke thënë se kjo është përgjegjësi e gjykatave. Lirimi e Endrit Dokles me vendim gjykatës Krujës i dënuar me burg të përjetshëm ka rikthyer debatin në Komisionin e Sigurisë. Lefter Maliqi ishte nëndrejtori përgjithshëm i burgjeve, aktualisht deputeti i opozitës, i kërkoi llogari ministres së drejtësisë Tilda Gjonajt, teksa veshin me përgjegjësi qeverinë e saj, e cila sipas tij është kthyer në një KÇK. Kohët e fundit kemi parë lirime të forta për shkak të vlerësimeve që janë bërë nga juristët si të burgosur shembullor dhe topin e hedhin gjykatave e meradhë. Por kjo KÇK është në të gjithë qeverinë, që burgjet e Shqipërisë janë mbushur plot me të varfër të burgosurit VIP, e fjalë po dalin një nga një, ndërkohë që dhe personat në kërkim dhe kriminal janë të lirë në Elbasan, në Lushe, në Vlorë. Por ministre Gjonaj thotë se përgjegjësia është vetëm e gjykatave. Shërbimet e provës lokale, rajonale nuk mund të çojnë raporte në gjykat për sa i përket mbështetjes apo jo të dënime alternative pa u miratuar nga drejtori i përgjithshëm shërbimit provës dhe nga Ministria e Drejtësisë për dënimet të cilat janë për të dënuar të cilat janë dënuar mbi 15 vjet burg. Zgjidhjen për të mos pasur më raste të tilla, ajo shet tek organet e reja të drejtësisë, që kanë detyrimin të inspektojnë punën e tokave të zeza. Tani mbetet fjala institucioneve të reja të drejtësisë që të marrin masa, jo vetëm për këtë rast, por për gjitha rastet. Ministria e Drejtësisë reagoi publikisht pas lirimit të Endrit Dokles, duke kërkuar pezullimin dhe procedimin penal për gjyqtaren e çështjes në gjykatën e Krujës, Enkeleda Hoxhën. Majoranca ka rrëzuar në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese dekretin e presidentit për ligjin për komunikimet elektronike, pjesë e paketës antishpifje. Ndërkohë, Këshilli i Europës i është drejtuar për opinion Venecias për ligjin e mediave audiovizive. Dekreti i presidentit Meta që kthen për rishqyrtim në kuvend ligjin për komunikimet elektronike ka përplasur në kuvend majorancën dhe institucionin e kreut të shtetit. Përfaqësuesi ligjor i presidentit argumentoi se edhe ky ligj, sikundër ai për mediat audiovizive, bie ndesh me kushtetutën lirinë e medias dhe nuk është në harmoni me Konventën Evropiane të drejtave të njeriut, pasi e kthen AKEP-in në një vjelës gjobash. AKEP është parashikuar të shërbejë kështu si segmenti i fundit i forcës shpërndruese të procesit masës administrative nga organet e AMAS, duke u kthyer kështu në një mjet qartazi arbitrar dhe mjet koditës ndaj fjalës së lirë. I jepet kompetencë që ndëshkojë ofruesin elektronik të shërbimeve të publikimit me një masë gjobe prej 1 milion lekë të reja. Por socialistët argumentuan se kufiri i gjobave që duhet vendos AKEP-i është deri në 1 milion lekë dhe se ky titull ekzekutiv nuk është një kompetencë e re, që është ngarkuar me ligjin e ri këtij autoriteti. Nuk është e vërtetë, sepse thuhet me gjobë në vlerën deri në 1 milion. Nëse një operator nuk i thot me detaje si e ka faturën e abonimit ujor një përdorus internetit, AKEP e kanë fuqi sot të drejtën ta gjobizë deri 1 milion dhe presidenti nuk ka ndjerë në shqetësim deri sot për këtë rëndesë financiare disproporcionale. Këshilli i Europës ka dërguar në Venecia për opinion ligjin për mediat audiovizive, pjesë e paketës antishpifje. Patjetër duhet pritur edhe ai opinion mbi atë ligj për të mundur rregullimin e ndërthurur të të dy normave, 91-shin dhe 92-shin. Ne po u kthy 91-shi, s'ka nevojë ta thotë presidenti edhe pa e kthy dekretin, se do të detyrojmë ta mendojmë 92-shin që të jenë të dy në harmoni, që të jenë zbatueshëm. Marsi është edhe afati kur pritet që Venecia të jap një opinion për ligjin tjetër të atakuar nga presidenti si antikushtetues, ndërkohë që majoranca e rrëzoi dekretin për ligjin e komunikimeve, pjesë e paketës antishpifje. Rrëzimin e dekretit presidentit. Dy ditë pas vrasjes Vilson Tafçiut në zonën e Astirit, policia ka shpallur në kërkim si autor të kësaj ngjarje një 29 vjeçar. 2 ditë pas vrasjes së Vilson Tafçiut, policia ka zbardhur ngjarjen duke shpallur në kërkim autorin e dyshuar. Sipas uniformave blu, vrasja është kryer nga 29 vjeçari Noel Dishi,
i cili rezulton se ka mbajtur më herët edhe 2 emra të tjerë. Sipas policisë, ngjarja e rëndë ndodhi pas një konflikti të çastit mes autorit dhe viktimës. Mbrëmjen e së hënës, 28 vjeçari Tafçiu po konsumonte kafe në ambientet e një lokali në zonën e Astirit. Ai është thirrur nga autori dhe pasi ka dalë jashtë, është qelluar për vdekje me 3 plumba pistolete. Pas ngjarjes, policia ka shoqëruar disa persona si dhe ka sekuestruar një numër të madh të kamerave të sigurisë, ku ka bërë të mundur edhe identifikimin e autorit. Burime nga policia e kryeqytetit bëjnë me dije se autori dhe viktima kishin njohje mes tyre. Madje kanë emigruar së bashku edhe në Francë e Zvicër. Një nga pistat ku po heton policia lidhet me të shkuarën e viktimës, pasi rezulton i dënuar në Francë me 1 vit heqje lirie për shitje të lëndëve narkotike. Për zbardhjen e vrasjes janë marrë në pyetje dhe familjar të 29 vjeçarit të Dishi. Ata kanë pranuar se e njihnin Tafçiun pasi ishte shok me djalin e tyre. Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetimet për tenderin e unazës së re që u fitua nga kompania DH Albania me dokumentat të falsifikuara. Dosja është dërguar në gjykat për akuzën e falsifikimit të dokumenteve. I vetmi i pandehur në këtë proces është Avdiol Dobi, i cili është në kërkim. 26 vjeçari rezultoi përfaqësues ligjor i kompanisë DH Albania, e cila kompaninë mëm të saj e ka në shtetin e Delawareit në Amerikë. Zbardhen disa prej emrave që kanë shfaqur interes për të drejtuar byron kombëtare të hetimit. Burime pranë SPAK bëjnë me dije se ata vinë nga rallët e policisë së shtetit. Mësohet se në garë për kreun e BKH-s janë 7 persona, mes të cilve edhe Artan Shkëmbi, drejtues aktualit Task Forces, dhe Fatos Dervishi që ka mbajtur postin e zëvendës prokurorit përgjithshëm. Komisioni që po verifikon dokumentacionin përbëhet nga kreu i SPAK, Arben Kraja, dhe 2 prokurorët Behar Dibra dhe Ened Nakuqi. Afati i fundit për të aplikuar për drejtuesin e BKH është data 30 janar. Policia e Kufirit ka rritur kontrollet në kufi për emigrantët që vinë nga lindja e mesme pasi ka dyshime se mes tyre mund të infiltrohen njerëz të regjimit iranian. Emigrantët nga vendet e lindjes së mesme që hyjnë në vendin ton po i nënshtrojnë një kontrolli të imtësishëm. Dyshimet se ata mund të jenë njerëz të regjimit iranian dhe mund të përdoren për sulme terroriste në vendin ton. Pas tensioneve të rritura nga dëbimi i diplomatëve nga Tirana, ka bërë që policia të rrisë kontrollet në kufi dhe po ashtu edhe kërkimet për çdo njërin prej emigrantëve që kapet, kryesisht në kufirin me Greqin. Janë marrë masa shtesë dhe kjo konsiston më shumë në kontrollin e shtetasve të cilët vinë nga këto vende, kontrollin e detajuar të dokumentave për mos përdorimin e dokumentave të falsifikuara, por gjithashtu dhe në intervestim më të detajuar përsa i përket arsyes së ardhjes, personat që i presin, pse kanë zgjedhur Shqipërinë që të vinë, vendet ku do qëndrojnë. Numri i emigrantëve që hyjnë në Shqipëri nuk ka ndryshuar, ndërsa për kontrollin e tyre po bashkëpunohet edhe me vendet partnere. Momentin e parë që grupi migrantëve kapen në kufirin e Gjelbër, atëherë patrullat njoftojnë qendrën operacionale të policisë kufitare, bëhet regjistrimi shkresor i tyre, por dhe regjistrimi duke u marrë gjurmë të gishtave apo duke i intervistuar. Pjesa e këtyre migrantëve, të cilët nuk kanë asnjë lloj dokumentacioni, nuk pranojnë të japin intervistim, u marrin gjurmë të gishtave dhe derisa të bëhet identifikimi i tyre, mbyllen në qendrën e mbyllur të Karreç. Kufiri i Gjelbër, Kapshtica dhe Kakavia mbeten 2 nga rrugët më të përdorura nga emigrantët e palishëm. Policia i ka shtuar kontrollet për shkak të kërcënimeve që kanë ardhur nga Teherani edhe për vendin ton, si pasojë e strehimit të mbi 3000 mujahedinëve që janë kundërshtar të regjimit iranian. Deri tani Tirana ka dëbuar 4 diplomat të dyshuar se planifikonin sulme terroriste. Ndalemi tani tek qeveria e cila ka shkurtuar me 20 milion euro investimet publike. Masat e qeverisë për të financuar rindërtimin e shtëpive pas tërmetit kanë prekur buxhetin për investime publike. Niveli i shpenzimeve kapitale për këtë vit në raport me prodhimin e brendshëm bruto është më i ulti në planifikimet e bëra gjatë viteve të fundit. Nga 4.7% e prodhimit kombëtar që parashikohen në buxhetin fillestar, shpenzimet për investime janë reduktuar në 4.6%, duke u shkurtuar me 20 milion euro. Fondet të cilat kanë pësuar reduktimin më të madh janë ato me financim të huaj, për të cilat qeveria paguan tatim mbi vlerën e shtuar, duke përfshirë edhe ato që investohen për energjinë elektrike. Nga 83.8 miliard lek, shpenzimet kapitale për këtë vit u ulën në 81.6 miliard. Investimet kapitale janë një nga zërat më të rëndësishëm në buxhetin e shtetit,
pasi financojnë punime në infrastrukturë, të cilat japin impakt të konsiderueshëm në ekonomi. Buxheti 2020 shtyn deri në vitin 2023 përfundimin e disa akseve rrugore siç janë ai Kardish-Delvin dhe Unaza e Madhe e Tiranës. Edhe për 2019 fondet për shpenzime kapitale nuk u përdorën të gjitha nga agjencitë shtetërore. Për 11 muajt e vitit që shkoi, institucionet shpenzuan 214 milionë euro më pak për këtë zë në buxhet. Kryeministri Edi Rama thotë se qeveria është duke hartuar me shpejtësi planet e rindërtimit pas tërmetit të 26 nëntorit. Kreu i qeverisë u shpreh se synimi është që brenda këtij viti të hyjnë në shtëpi të reja ata që kishin banesa private. Tërmeti 26 nëntorit la në qiell të hapur qindra familje në Tiranë dhe Durrës. Një prej tyre ishte dhe familja e Rizat Tafës nga Zallheri, por sot vetëm 3 muaj pas tragjedisë, ata kanë një banesë të re të ndërtuar nga e para. Vizitorët e parë në shtëpinë e re të Rizait ishin kryeministri Rama dhe kryebashkiaku Veliaj. Shumë faleminderit për gjithçka që keni bërë. Kreu i qeverisë tha se po punohet me shpejtësi dhe premtoi se çdo banesë do të ringrihet më e mirë se më parë. Po bëjmë me shpejtësi sa mundemi planet e ndërtimit e të gjitha, se s'duam që të bëjmë thjesht atë që ishte, po ta bëjmë më mirë. Duam që këtë grupin e familjeve që kanë këto shtëpi individuale ta mbyllim brenda këtij viti. Për vajzën e madhe të familjes Tafa veç shtëpisë, ndihmë për ta ishte dhe karta e studentit dhe tarifat e reja universitare. I ka rritur me shumë halla, po të shkëlqyer. Gjensila ka mesatare në binë, ka përfituar nga pakti universitetit merr bursë nga qeveria. Gjithçka është faljosh sepse me këtë ligjin e ri të mesatares 9-10 patën shumë studentë mundësi të përfitonin nga ky ligj. Bashkia e Tiranës sipas Veliajt po vijon me dhënien e lejeve për merremetimin e banesave të ndërtuara. Ish kryeministri Sali Berisha ka sulmuar sërish kryeministrin Edi Rama dhe presidentin Hashim Thaçi se me idenë e mini Schengenit po i ngulin një thik pas shpinë e Kosovës, ndërsa ish presidenti kosovar Fatmir Sejdiu shpreh rezerva për dialogun Prishtinë-Beograd dhe shes si prioritet të politikës në Kosovë formimin e qeverisë së re. Tradhti dhe thik pas shpinën dhe Kosovës e quan ish kryeministri Sali Berisha dialogun mes Shqipërisë dhe Serbisë për mini Schengenin, që sipas tij rikthen platformën e Serbisë së Madhe. Ai shfrytëzoi promovimin e librit Kosova e rrezikuar nga Serbia e Madhe të Enver Bytyçit për të akuzuar sërish me tone të ashpra kryeministrin e Shqipërisë dhe presidentin e Kosovës se qëndrojnë pas këtij plani. Një grup banditësh, horash, apatridësh, mblidhen për të diskutuar hartat e lara me gjak të Kosovës. Të ndodhin në shtëpinë e Miladinit Shqipfols, që sot mban postin e kreut të shtetit Kosovës. Ish presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu, dikur promotori mini Schengenit, shpreh rezerva për mënyrën se si po zhvillohet dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit. Jo se nuk ka nevojë të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, por kjo interpretohet se Kosova ka nevojë për një dialog dhe Serbia për një dialog për çështjet pambyllura dhe çështjet që nënkuptojnë çështjet statusit. Sejdiu thotë se prioritet tani për politikën në Kosovë është formimi i qeverisë së re. Koha imponon absolutisht që të shkohet më shpejt në ndërtimin e institucioneve. Është në interes radhë parë të qytetarëve të vendit, është në interes të Kosovës. Ish presidenti i Kosovës thotë se Lidhja Demokratike, partia të cilën ai e ka drejtuar dikur dhe lëvizja vetvendosje, i kanë kapacitetet për të formuar qeverinë, ndaj u bën thirrje për të mos humbur kohë në dëm të vendit. I dërguari special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbi ka vizituar Prishtinën. Me një orë vonesë ka nisur darka e punës ndërmjet të dërguarit special të SHBA-s për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell dhe presidentit Hashim Thaçi. Grenell tha se presidenti amerikan Trump është i interesuar që sa më shpejt të arrihet marrëveshja finale Kosovë-Serbi. Presidenti Trump është i interesuar për të arritur marrëveshje e cila do të ishte e mirë për të dyja vendet, Kosovën dhe Serbinë, dhe e cila do të ishte në interes të qytetarëve që do të sillte të mira ekonomike. Kosova dhe Serbia kanë çështje të zgjidhura politike dhe së pari duhet të zgjidhen këto çështje që të ketë mirëqenie dhe një ekonomi të lirë. Duam të zhvillojmë ekonomikisht këtë rajon. Të rinjt kanë nevojë për punë. Kjo është politika e presidentit Trump. Kam besim të plotë se nën leadershipin e presidentit Trump do të arrijmë deri te marrëveshja finale në mes shtetit Kosovës dhe Serbisë
Duke folur për nominimin e kandidatit të LVB-s për kryeministër, tha se tash u mbetet partive politike të punojnë për arritjen e marrëveshjes. Grenell nesër pritet të vazhdoj takimet e tjera me përfaqësues të partive politike, ndërsa të premten do të vizitoj Beogradin, ku atje do të takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Në aeroportet ndërkombëtare të Europës, madje të gjithë botës janë marrë masa për të identifikuar pasagerët që vinë nga Kina. Kjo është mënyra si i evidentojnë me skaner të posaçëm në aeroportet koreane jugore personat që mund të jenë prekur nga koronavirusi i përhapur në Kinë. Po ashtu, në shumë aeroporte ndërkombëtare në Europë e gjithë botën, pasagerët po nënshtrohen kontrolleve të posaçme. Numri i viktimave në Kinë është shtuar në 17, ndërsa i të prekurve rreth 550. Autoritetet kineze u kanë bërë thirrje banorëve vendas, por edhe të huajve, të mos udhtojnë drejt Wuhanit, vatra e këtij virusi, ndërsa rreth 8.9 milion banorëve të qytetit u është kërkuar të shmangin qëndrimet mes turmave të mëdha. Një rast infektimi është konstatuar edhe përtej kontinentit në Shtetet e Bashkuara, ku presidenti Trump tha se gjithsesi situata është nën kontroll. Zyrtarisht 6 janë shtetet e prekura në të gjithë botën. Në Gjermani është krijuar ilaçi i parë provë kundër këtij virusi, i cili ka goditur Kinën në një moment të vështirë në prag të festimeve për vitin e ri kinez. Organizata botërore e shëndetësisë mblidhet këtë të mërkurë për të diskutuar se si duhet menaxhuar kjo situatë. Senati Amerikan ka rrëzuar kërkesën e demokratëve për të sjellë dëshmitar në procesin ndaj presidentit Trump. Senati Amerikan bllokoi përpjekjet e ligjvënësve demokrat për të sjellë dëshmitar në procesin gjyqësor ndaj presidentit Donald Trump. Në dhomën e lartë të Kongresit të kontrolluar nga Republikanët, të 53 përfaqësuesit e kësaj partie votuan kundër amendamentit të demokratëve ku kërkoi paraqitja e dëshmitarëve dhe dokumenteve në sallë, ndërsa 47 demokratët e pakicës votuan pro. Drejtuesja e grupit të demokratëve nga dhoma e ulët që luajnë rolin e prokurorëve në këtë proces, akuzoi republikanët se janë vënë në shërbim të Trumpit duke humbur paanshmërinë e gjykimit. E vetmi arsye që nuk i kemi këta dëshmitar dhe dëshmitë e tyre është se presidenti ka urdhëruar administratën, përfshirë sekretarin Pompeo, për t'i fshehur ata. Tashmë që Senati përjashtoi mundësinë e marrjes së dëshmitarëve, përballë në procesin gjyqësor do të jenë demokratët e dhomës së ulët në rolin e prokurorëve, si dhe mbrojtësit ligjor të presidentit Trump. Trupi gjykues do të përbëhet nga senatorë të cilët do të lënë mënjan krahët politik për të gjykuar në mënyrë të paanshme. Trump akuzohet se ka shtyrë miratimin e ndihmës ushtarake për Ukrainën me vlerë $391 milion për t'i bërë presion presidentit Ukrainës Zelenski të nxjisë hetimet për Joe Bidenin. Një grup studentësh u janë rikthyer protestave, ata kanë deklaruar se pakti për universitetin nuk është zbatuar dhe se ata po përballen përsëri me të njëjtat probleme. Tarifat universitare mbeten sërish në fokus të kërkesave të tyre. Ndryshe nga një vit më parë që tarifat u përgjysmuan këtë vit, ata do të paguajnë tarif të plot nëse kanë provime të mbartura. Sipas vendimit të qeverisë, studentët e vitit parë do të përfitojnë nga përgjysmimi i tarifës shkollore, ndërsa të tjerët vetëm nëse kanë notë mesatare mbi 6, si dhe të kenë shtyr të gjitha provimet. Shqetësimet të tjera ishin mungesa e literaturës dhe kushtet në konvikte. Këtu përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotrinj, ju falenderit për vëmendjen. Natë mirë.